Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Harbi Aliaj, ju shoqërojmë në edicionin e orës 16:30. Përshëndetje Harbi. Përshëndetje Ola, jam me Ola Brukën, shikues të nderuar, më parë u njohim me titujt kryesor. Biznesmeni shqiptar i arrestuar në Igumenic më 17 gusht do të qëndrojë në burgun e Korfuzit deri në mbërritjen e kërkesës nga Italia për ekstradim. I akuzuar dhe i dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge, pjesëmarrje në organizat kriminale, Edmond Bego është arrestuar nga policia në 2009 në Tiranë dhe rifitoi lirinë pas më pak se 3 vite burg. Një vrasje me thikë ndodhur në prill të këtij viti në fshatin Hoti i Ri në Shkodër shkaktoi shkatrimin e jetës së 2 familjeve. Njëra humbi djalin vetëm 27 vjeç, ndërsa familja e autorit i trembet gjakmarrjes që mund të marrë jetë të tjera. Dikur ish kampion boks sot i riu nga Shkodra Riad Celufaj është në luftë për të lënë drogën. 24 vjeçari ka rrëfyer për News24 se si po bën përpjekjen e fundit për t'u larguar së keqes. Ai ka një lutje për shtetin dhe shoqërinë që t'i mundsohet një punë për të përballuar jetesën. Autoriteti rrugor shqiptar siguron se është në monitorim të vazhdueshëm të gjithë urave në vend. Kreu i institucionit Afrim Qendro tha se situata nuk paraqitet emergjente, por të paktën 7 ura ka nevojë për ndërhyrje. Një turist anglez bashku me familjen e tij ndihen me shumë fat pasi u shpëtuan gurve që ju ran mbi makinë në rrugën e Komani. Turisti thotë se Shqipëria është një vend i bukur, por duhet të sigurojë më shumë rrugët e saj. Ambasada amerikane në Turqi është sulmuar nga një person i armatosur i cili ka qelluar në drejtim të rojeve të sigurisë së kësaj ndërtese. Asnjë person nuk është lënduar dhe policia turke është në kërkim të autorit. Pas dhunës mes tifozëve, Skënderbeu dhe Partizani ka nisur një përplasje në distancë. Klubet drejtojnë gishtin e akuzës nga njëri tjetri duke pasuar edhe përgjegjësitë e saj sa që ndodhi në sfidën e parë të sezonit të ri të Superligës. Ndoqë titujt vjojmë gjërësish. Biznesmeni shqiptar i arrestuar në Igumenic më 17 gusht do të qëndrojë në burgun e Korfuzit deri në mbërritjen e kërkesës nga drejtësia italiane për ekstradim. Mond Bego rezulton një emër jo i panjohur për drejtësinë. I akuzuar dhe i dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge dhe pjesëmarrje në organizat kriminale, ai u arrestua nga policia në 2009 në Tiranë dhe rifitoi lirinë pas më pak se 3 vite burg. Edmond Begu do të qëndrojë në burgun e Korfuzit në pritje të kërkesës për ekstradim nga autoritetet italiane. Ai u dërgua këtë të hënë në Korfuz nga Igumenica ku u arrestua në 17 gusht, teksa kthehej për në Shqipëri nga ishulli ku bëri pushimet me familjen. Arrestimi i tij është kryer për llogari të shtetit italian, pasi sipas policisë greke, ndaj tij rezulton i lëshuar një urdhër arresti nga autoritetet italiane për pjesëmarrje në organizat kriminale, kontrabandë dhe trafikim të drogës, heroinë e kokainë. Sipas policisë greke, në momentin e ndalimit, 48 vjeçari kishte një pasaport me emrin e ndryshuar në Mond Bega dhe me anë të këtij dokumenti kishte kaluar nga Shqipëria për në Korfuz. Për të njëjtën çështje që policia greke arrestoi biznesmenin, ai është arrestuar edhe vite më parë në Shqipëri, aso kohë në emrin Manoli Bega. Ishte 24 dhjetori 2009 kur drejtoria kundër krimit të organizuar në Tiranë e arrestoi në kryeqytet. Në njoftimin e policisë 9 vite më parë, nënvizoi fakti se i arrestuari Manoli Bega, lindur në Lushnjë dhe banues në Tiranë, njihej dhe me disa emra të tjerë, si Edmond Bego, Sajmir Sina dhe Belul Gjahtari. Gjithashtu, në njoftimin e policisë dhjetorit të 2009, thuaj se i arrestuari ishte i përfshirë në një organizat kriminale ku bënin pjesë Aldo Bare dhe Enver Dondolaku, ndërsa i ka qenë përcaktues në mbajtjen e lidhjeve me furnizuesit, koordinimin e aktivitetit dhe pjesëtarëve të tjerë të organizatës, si dhe organizator për shpërndarjen dhe administrimin e parave të përfituara nga trafikimi i lëndëve narkotike. Sipas vendimit të gjykatës italiane, Bega ishte dënuar në Torino në vitin 2008 me 21 vite burg për akuza të rënda. Për shkak të rrethanave lehtësuese, prokuroria italiane ja reduktoi dënimin në 11 vite burg. Më vonë, Manoli Bega përfitoi nga amnistia, ulje dënimi dhe sipas përllogaritjeve, duhet të vuante përfundimisht vetëm 7 vite burgim. Gjykata e lartë në Shqipëri në vitin 2010 e njohu vendimin e gjykatës italiane dhe ja konvertoi atë në 4.4 vite burg. Bega qëndroi në qeli më pak se 3 vite burgim. Sipas ligjeve greke, afati për pritjen e kërkesës nga Italia është 10 ditë, ndërsa urdhri i arrestit është në fuqi. Atëherë Bego ekstradohet drejt Italisë dhe duhet të përballet me drejtsinë atje. Nëse ky urdhër ka rënë, Bego lirohet me vendim të kryetarit të gjykatës së apelit në Korfuz dhe kthehet në Shqipëri. Nëse bëhet fjalë për të njëjtin vendim, lirimi ka shumë gjas të ndodhë për shkak se ai vendimi marrë ndaj tij në Itali
është njohur nga gjykata shqiptare. Partia Demokratike akuzoi sërish Taulant Ballën për lidhje me biznesmenin e arrestuar si trafikant droge, ndërsa ftoi prokurorinë dhe kryeministrin Edi Rama të thyejnë heshtjen dhe të mos mbrojnë zyrtarin socialist. Për të dytën ditë radhësi, numri 2 i Partisë Socialiste Taulant Balla u akuzua nga demokratët si politikani që ka marrë në mbrojtje biznesmenin Edmond Bego, të arrestuar nga policia greke për llogari të italianëve. Akuzave të një ditë më parë, Enkelejda Libeja i shtoi indicje të reja. Taulant Balla ka detyrimin tu shpjegoj shqiptarëve çfarë e lidh me trafikantin e drogës të shndruar në biznesmen të fuqishëm këto 2 vitet e fundit. Sa herë ka komunikuar me Edmond Begën në numrin e telefonit 068 20 49 189. A është Taulant Balla sekser për miliona euro për punë publike të marra nga kompania e ndërtimit të narkotrafikantit biznesmen? Demokratët denoncuan mosveprimin e prokurorisë dhe heshtjen e kryeministrisë për lidhjet e zyrtarit socialist me Edmond Begon, i akuzuar nga drejtësia si trafikant ndërkombëtar droge. Qeveria në pakt me krimin, parlamenti i varur nga krimi, policia e drejtuar nga krimi dhe prokuroria në urdhrat e krimit, të gjithë këta po heshtin për t'i dhënë kohë numri 2 të Partisë Socialiste që të mbuloj me harres akuzat publike për lidhje me trafikantin e rrezikshëm ndërkombëtar të drogës, Mond Bega. Në emër të Partisë Demokratike, Enkelejda Libeaj i kërkoi organit kryesor të akuzës të nisë me një herë hetimet, ndërsa Taulant Ballën e paralajmëroi se nuk do t'i shpëtojë dot drejtësisë. Drejtësia vonon, po nuk harron. Një vrasje me thikë e ndodhur në prill të këtij viti në fshatin Hotiri në Shkodër shkatroi jetën e 2 familjeve. Njëra humbi djalin vetëm 27 vjeç, ndërsa tjetra, familja e autorit prej trëmbet gjakmarrjes që mund të marrë jetë të tjera. Në kushtet kur kanuni jeton vërtet, fëmijët e familjes së kushëririt të vrasësit kanë lënë shkolla duke u ngujuar dhe babai mendon t'i dërgojë jashtë vendit për të vazhduar kështu jetën e tyre. Një vrasje me thikë ndodhur në prill të këtij viti në fshatin Hotiri në Shkodër shkatroi jetën e 2 familjeve. Njëra humbi djalin vetëm 27 vjeç, ndërsa familja e autorit ka frikën nga gjakmarrja. Thjesht një person i alkoolizuar, fatkeqësisht është fajtor kushërini, nuk është fajtor pala tjetër. Unë s'dias çati kërkoj palës tjetër. Na ka sjell shumë herë të lashe, po me këtë i ka vu fundin, i ka vu vulin. Ta afërmit e autorit jetojnë jashtë vendit. E vetmja që ka mbetur në Shkodër është familja e djalit të Xhaxhait të Kristianit. Anisi Shkambi fajson kushuririn jo vetëm për vrasjen e rënd, por edhe për gjëmën që i shkaktoi familjes së tij. E ardhmja e 3 djemve të familjes Shkambi është vënë në dyshim nga çmenduria e momentit të kushuririt të tyre. Djali i madh i shtëpisë Osvaldo Shkambi është detyruar të ndërpresë Universitetin Luiz Gurakuqi, ku studionte për administrim biznesi, dhe kohën e kalon mbyllur brenda shtëpisë. Po jam detyruar me ndërprej sepse vjet fillova vitin e parë administrim biznes, po nolli kanë fillim prillit edhe s'kisha mundësi me ik atëherë se jo rrezikum, jo s'ban fjalët e njerëzve, po detyruar me elan. Normal se njëm keq, pash detyrim moral. Ne ju kena borxha ty në jata ne edhe duhet me respektu deri në fund familjen tjetër, normal. Edhe vëllezërit pak a shumë si unë, tonë me munja aty. Alvaro vetëm 12 vjeç ka ëndër të bëhet futbollist i njohur. Është pjesë e Akademisë Vllaznia si portier, por tashmë nga frika e gjakmarrjes nuk shkon më në stërvitje. 4 muaj, kam dalë këtë pak. Mane kur na kanë dhënë besë, se kur na kanë dhënë besë nuk kam dalë shumë. Me çfarë i marti? Telefon ose kompjuter. Okej, andar do është një sportist. Po. Afati besës sipas kanunit që respektojnë ende këto zona ka përfunduar për familjen Shkambi. Në këto kushte 4 muaj pas vrasjes dhe pa besën e gjaksit, Anesti Shkambi ka marrë një vendim për familjen e tij. 3 djemt, Osvaldon, Fernandon dhe Alvaron do t'i largojnë nga Shqipëria drejt një shteti tjetër. Ata nuk ndihen më të sigurt. Momentalisht jena pa besë. Fëmijët i kanë pa shkollë. Është problemi i fëmijëve që janë pa shkollë, jam i detyruar me largu që të shkollohen dikon. Pajtimi mbetet e vetmja zgjidhje për të ardhmen e këtyre familjeve, por sipas Anestit, në kushtet kur kushuriri i tij ka vrarë pas një arsye shokun e tij Kol Fermosin, është e vështirë për të tentuar pajtimin. Si qa mund t'i kërkosh tentativ pajtimi? Aty në ju ka shku djali 27 vjeç, qa mund t'i thush ati babet, unë jam babet. Thash ata janë me jëllimin e tyne, qa mund t'i kërkoj? Gjithçka nisi të dielën e Pashkës më 1 prill, kur Kol Fermosi, 27 vjeç, gjeti vdekjen pasi u qellua me thik nga shoku i tij Kristian Shkambi, jashtë një lokali pas një zonke. Mund me thënë vetëm një diçka që inshallah i bëhet Zoti më im. Jetojmë me dhimin e tyne.
me të vërtetë. Dikur ish kampion në boks, sot I riu nga Shkodra Riad Celufaj është në luftë për të lënë drogën. 24 vjeçari rrëfen se si për të siguruar heroinën ka shitur të gjitha pasuritë e familjes, ndaj si ndëshkim nëna, motra dhe vëllezërit e kanë braktisur duke emigruar në Francë. Në përpjekje për t'u larguar së keqes, Siriu ka vetëm një lutje për shtetin dhe shoqërinë t'i mundsojnë një punë për të përballuar jetesën. 99% unë jam I shkatërruar, 1% jam në kam. Do më thonë, imagjina se çfarë bën kjo. Ky është Riad Celufaj dhe fjalët që thot janë historia e trishtë e jetës së tij, janë drama e tij. 24 vjeçari nga Shkodra rrëfen betejën me drogat e forta, që zjat prej 6 vitesh. Ka rrit, do më thonë, puna që jam në gradën e fundit këtë, do më thonë, që mund të shkoj një njeri, mund të me shku një përdorus droget I kësaj dozës, I kësaj lloj droge. Për momentin, ka 6 muaj që jam me tajtim, me hapa, do më thonë quhet metadone e hapi që marrune. Jam drejt lanjes ti. Mirë po edhe e shap shumë vështirë me lanë. Shpeshherë nga s'ma në Albania për me pi drogë, prap muri kthy, rrezikaj muri kthy. Ka pas rasti që kam najt 2-3 ditë në dhimbje, në shtrat, djersitje, një në tjetër si që janë këta dhimbjet e saja. Kjo ishte vetëm një pjesë nga rrëfimi I gjatë I këtij të riu I cili dikur ka qenë kampion boksi e sot lufton për t'i bërë ballë një të keqeje të madhe, drogës. Ka 6 vite që lufton kundër saj dhe sot ai bën apel shoqërisë ta ndihmojë të paktën me një punë për të përballuar jetesën e mëpasshme. Të plot rrëfimin e të riut do të keni mundësi ta ndiqni në fund të këtij edicioni informativ. Sa kaq do të vijojmë me të tjera lajme. Sipas CIA-s, Shqipëria vazhdon të mbetet një burim I rëndësishëm për prodhimin e kanabisit. Në përditësimin e raportit Agjencia Amerikane, vendi sipas saj është vendi më I dobët në raport me luftën kundër pastrimit të barave të drogës. Shqipëria vazhdon të mbetet burim I rëndësishëm për prodhimin e kanabisit si dhe një pikë aktive për tranzitimin e drogave nga Azia jugperëndimore, kështu thuhet në përditësimin e fundit në faqen e CIA-s të bërë me 14 gusht. Agjencia Amerikane e Inteligjencës në përshkrimin që I bët Shqipërisë në lidhje me drograt e paligjshme e evidenton sërish si një vend problematik, por kështu thuhet se ka organizata aktive shqiptare të narkotrafikut të shpërndara në Europë. Për CIA në vendi është I dobët karshi luftës kundër pastrimit të parave që lidhet me këto aktivitete kriminale. Ndër të tjera në përshkrimin për Shqipërinë thuhet, Shqipëria është pikë aktive për tranzitim të drogave nga Azia jugperëndimore, është rrugë ballkanike për tranzitim të hashashit dhe kanabisit dhe pjesërisht kokainës nga Amerika e Jugut e destinuar për Europën perëndimore. Burim kryesor për prodhimin e kanabisit, organizatat aktive shqiptare të narkotrafikut janë të shpërndara në Europë. Shqipëria është vulnerabël për pastrimin e parave që lidhet me trafikimin rajonal të narkotikëve, armëve, kontrabandës dhe qenieve njerëzore, thuhet në prezantimin e Shqipërisë në faqen e CIA-s. Autoriteti rrugor shqiptar siguron se është në monitorim të vazhdueshëm të gjitha urave në vend. Kreu institucionit Afrim Qendro tha se situata nuk paraqitet emergjente, por të paktën 7 ura kanë nevojë për ndërhyrje. Në një konferencë për media, drejtori I Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendro ka qetësuar të gjithë qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve në lidhje me gjendjen e urave në vendin tonë. Qendro tha se Shqipëria nuk është në emergjencë, por në monitorim të vazhdueshëm. Sipas drejtorit të ARSH-s, brenda pak ditësh do të lidhet një kontratë me një kompani, e cila do të inspektojë të gjitha urat dhe do të përcaktojë ndërhyrjet që duhen bërë në to. Ne nuk jemi në panik, nuk jemi as në emergjencë, nuk jemi as në alarm. Jemi në monitorim të vazhdueshëm. Jemi në përfundim brenda 2 javë, ne do kemi kontratën me kompaninë fituese, e cila do të bëjë projektin dhe të gjithë elementet teknik që duhet bëjmë në ndërhyrje për urat
sipas listës paraqitur dhe atje ku do duhet ndërhyrje, plotësime, përmirësime ose do na duhet urere, ne do kërkojmë në buxhetin e vitit të ardhshëm që gjithë ky projekt që po bëjmë tani për këto ura që kemi problematike, ne ti buxhetojmë dhe të ndryjmë sipas një projekti të miratuar. Por pse vijnë problematikat me urat në vendin ton, qendro ka dhënë 2 arsye më kryesore të cilat sipas tij sjellin dëmtimin e urave. Kemi disa fusha të cilat operojnë në transportin e madrave, kompani të cilat nuk e respektojnë korrektësisht peshën bjaks. Kemi kompanit që shfrytëzojnë lumenjt, kompanit e naftës, përgjithsisht kompanit e kromit dhe kompanit e ndërtimit. Duhet që të respektojnë në mënyrë rigoroze peshën sipas kodit rrugor NAX. Kemi shfrytëzim jo të mirë dhe përgjithsisht kemi gryerje në bazamentet ose në këmbët e urve, siç është tipik rasti urës Peqimit, në të cilin ne jemi duke ndërhyrë. Në lidhje me kryqëzimin në zonën e Kodërkamsës, ku para pak ditësh ndodhi një aksident dhe humbën jetën 2 persona, ai tha se po punohet për të propozuar një zgjidhje teknike. Është një kryqëzim që ka një problematik të caktuar. Realisht ne jemi që para disa ditësh në konsult të plot me kompaninë, me konsulentin monitorues dhe me projektuesin e kompanisë për të paraqitur zgjidhje teknike të mundshme dhe pas saj do t'i drejtojmë bankës për gjetur dhe mundësinë për të ndërhyrë. Në 3 vite, sipas drejtorit të ARSH-s, është ndërhyrë në 55 ura, ku në 25 të tilla ndërhyrja është bërë nga ARSH dhe në 30 nga projekti TAP. Kureshtja për veriun e Shqipërisë e çoi familjen angleze drejt Valbonës, por udhëtimi nuk shkoi siç pritej. Gjatë kthimit në rrugën e Komanit, gurë të mdhenj u shkëputën nga mali dhe ranë mbi makinë, duke rrezikuar 4 jetë njerëzish. Megjithë eksperiencën e frikshme, ata thonë se Shqipëria është një vend i bukur, por duhet të sigurojë më shumë rrugët e saj. Segmenti Shkodër-Koman shpeshherë ka marrë jetë njerëzish apo dhe të plagosur rënd. Një ngjarje e ngjashme ka ndodhur sot, teksa një familje angleze ka qenë duke u kthyer nga Tropoja drejt Shkodrës. Papritur në rrugën e Komanit, mes një shtërngate shiu, janë përballur me një situatë as pak të këndshme. Udhëtimi i parë i familjes angleze në Shqipërinë nuk shkoi siç pritej. Martin Stolt, bashkëshortja e tij Helen dhe 2 fëmijët e tyre 18 dhe 4 vjeç, ndihen me shumë fat pasi shpëtuan vërshtimit të gurëve në rrugën e Komanit. Pas një vizite në Valbon, familja po kthehej drejt Shkodrës, por në një moment fatkeq gurë të mëdhenj u shkëputën nga mali dhe ranë mbi makinën ku udhëtonin 4 persona, duke rrezikuar seriozisht jetën e tyre. Isha në Tropoj, në Valbon. Kalova një ditë shumë të bukur. Ishim duke udhëtuar në rrugë dhe kishte shumë reshje shiu. Papritur gurët nisën të binin në makinën tonë. Xhamot u thyen dhe makina u dëmtua. Fëmijët nisën të qajnë, por ne ndaluam menjëherë dhe fal Zotit nuk ndodhi gjë, dhe të gjithë jemi shumë mirë. Thjesht është dëmtuar makina. As vetë nuk e di se çfarë kam përjetuar. Jam me fat që 2 fëmijët nuk janë dëmtuar, dhe pse unë kam pasur disa gërvishe të vogla. Është vështirë për të treguar se sa gur kanë rënë, por besoj se 4 a 5 të mëdhenj, dhe pastaj shumë të tjerë të vegjël pa pushim kanë goditur makinën time. Pavarësisht incidentit të rrezikshëm në Shqipëri, Stolt ndan një opinion shumë të mirë për shqiptarët dhe gatishmërinë e tyre për të ndihmuar. Njerëzit e mrekullueshëm të Shqipërisë ta ndihmuan shumë. Ata morën gruan time, 2 fëmijët dhe i kanë dërguar në hotel, dhe tani po çoj dhe makinën nëse mund të rregullohet. Njerëzit janë shumë mikpritës dhe të dashur. Të gjithë kërkonin të na ndihmonin dhe unë ndjem shumë mirë nga kjo, sepse ne ishim në mes të maleve dhe nuk dim asnjë fjalë shqip. Për turistin duhet që rruga e Komanit të rikonstruktohet menjëherë e sipas përvojës së tij nga udhëtimet, malet gjatë rrugës duhet të sigurohen për të mos lejuar rënien e gurëve. Është e çuditshme sepse pasi ulesh nga tragjedia në Valbon, rruga është shumë e mirë, por këtu në Koman është një rrugë çfarë të them, e çmendur, nuk e imagjinoja. Duhet të rikonstruktoni rrugën dhe të sigurohen malet që të mos bien gur. Tjetra është të informuan njerëzit ku ka rreshje shiu dhe të mos lejohet kalimi. Edhe pas këtij incidenti, pushimet e familjes angleze në vendin ton nuk do të përfundojnë. Nuk më intereson që është dëmtuar makina, por më intereson që kemi shpëtuar. Makina do të rregullohet dhe do të vijojmë rrugtimin tonë në Shqipëri. Më pas do të shkojmë në Ulës dhe në Borsh. Fatmirësisht,
ky çift ka shpëtuar, por ngjarja sotme është një alarm për të ardhmen, duke qenë se duhen marrë masa urgjente qoftë për rikonstruksionin e kësaj rruge, por edhe për sigurinë e maleve për shkak të rshitjes të gurëve dhe dheut, duke u kthyer në një rrezik për kalimtarët e shumtë. Krijoi lidhje intime me shoqen e bashkëshortes, por ndarja me sa duket nuk u bën në mënyrën më të mirë të mundshme. Gruaja akuzon 44 vjeçarin për përndjekje dhe dhunë, akuzë që ai nuk e pranon, megjithatë do të qëndrojë në burg deri në përfundim të gjykimit. Gjykata e Tiranës saktoi masën e arrestit me burg për Artan D, i cili dyshohet se përgjatë 2 viteve ka përndjekur shoqen e ngushtë të bashkëshortes së tij. Për shkak se si i dyshuar ashtu edhe viktima janë prindër të fëmijëve të mitur dhe për sa kohë që ndaj Artan D nuk ka ende një vendim fajësie nga gjykata, News24 ka vendosur të mos publikojë identitetin e plot, si dhe pamjen e tij. Gjatë seancës gjyqësore u tha se babai i 3 fëmijëve u vu në pranga më 17 gusht, pas denoncimi që bëri ndaj tij gruaja me inicialet L. Nëna e 3 fëmijëve u tha hetuesve se kohë më parë u njoh me bashkëshorten e 44 vjeçarit, me të cilën krijoi një miqësi të ngushtë dhe krahas takimeve bënin edhe vizita të shpeshta në familjet e njëra tjetrës. Në këtë mënyrë e dëmtuara shpjegon se është njohur me të dyshuarin Artan D, të cilin e akuzon për kërcënime e dhunë sistematike, por njëherë pranon se ka patur edhe një marrëdhënie intime me të. Gruaja pretendon se e duroi dhunën e 44 vjeçarit dhe nuk e denoncoi atë për hir të 2 familjeve, por ai vazhdon ta përndjekë sërish dhe për këtë arsye ndihet e rrezikuar për jetën. Ajo ka rrëfyer se me datë 17 gusht teksa kthehej nga puna, Artani e telefonoi dhe detyroi të zbriste nga furgoni. Ajo pranon se u bind duke e ditur se 44 vjeçari është tejet agresiv. Gjatë seancës i dyshuari i mohoi akuzat duke pretenduar se me denoncuesen ka patur fillimisht marrëdhënie familjare, e më vonë një lidhje intime që e shkëputën 10 ditë më parë. Për shkak të xhelozisë ai pranon se i ka sharë ofenduar në telefon, por kurse si nuk ka ushtruar dhunë ndaj saj. Pavarësisht alibis që ngriti përpara gjykatës, ai nuk mundi të rifitojë lirinë. Babai i 3 fëmijëve do të qëndrojë në qelitë e paraburgimit, ndërsa familja e gruas po mbahet në nënvëzhgimin e policisë. Mjekët e larguar nuk zëvendësohen me banorët e Maliqit, të vuajnë pasojat e mungesës së shërbimit mjekësor. Në këto rrethana një projekt i bashkisë ka sjellë në Maliq 13 mjek amerikanë, të cilët për një javë do të ofrojnë shërbim falas për familjet në nevojë. Mungesa e mjekëve në Maliq dhe me sa duket mos funksionimi i patronazhimit në këtë zonë ka bërë që bashkia të thrasë për ndihmë mjekët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 13 mjek, mes tyre stomatolog dhe infermier, kanë bëritur nga SBA në Maliq për të ofruar për një javë shërbim falas për familjet në nevojë. Specialistët, mes të cilëve edhe një mjek i cili ka shërbyer në 2 luftra, kanë nisur të ofrojnë vizita okulistike, stomatologjike dhe të përgjithshme. Ky është një grup i doktorëve dhe infermierëve nga gjithë Amerika. Janë burra dhe gra që kanë një bazë besimi dhe shkojnë rreth e rrotull botës për të bërë shërbime dentare. Kemi 5 doktorë dentist këtu. Kemi një dentist që është i specializuar për heqje dhëmbësh, kemi një dentist që është i specializuar për fëmijët, edhe të tjerët janë të specializuar për probleme me dhëmbët në të rriturit. Dhe një doktor i përgjithshëm që merret me matjen e tensionit. Një nga doktorët ka qenë specialist në 2 luftra, si dentist në fushat e betejës. Kryebashkiaku Gëzim Topçiu thotë se banorët e njësive administrative të Maliqit vuajnë mungesën e shërbimit mjekësor. Largimet e mjekëve mbeten të pazëvendësueshme, duke e kushtëzuar shërbimin për banorët e zonave të thella. Ka probleme në lidhje me mjekët, nuk ka numër caktuar mjekësh sipas banorëve, sipas familjeve, sipas atyre që Ministria e Shëndetësisë vetë ka vendosur. Ka problematika ndoshta edhe në shërbimin dentar. Nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, Drejtoria e Shëndetit Publik duhet bëhet më shumë lidhje me personelin mjekësor, por jo vetëm, që të mos kemi mangësi edhe në momente kur kemi largime nga zonat përkatëse që janë zonat malore, zonën e Mogorës ku ende nuk kemi mjek, apo edhe në zonat tjera po janë në vreshtas ku ka mangësi të mjekëve në varësi të numrit popullsisë. Interesi për konsulta ka qenë tepër i lartë. Shumë familje në nevojë janë paraqitur në ambientet ku janë instaluar pajisjet dhe mjekët për të konsultuar dhe marrë shërbimet e munguara në zonën e tyre.
Kreu i komunitetit mysliman Skënder Bruça ka uruar gjithë besimtarët mysliman për festën e Kurban Bayramit. Në mesazhin e tij, kreu i myslimanëve nënvizoi rëndësinë e kësaj feste, e cila qëndron tek përkushtimi i secilit prej nesh për njëri tjetrin. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, me shirusit, me shërbësit, me lejoni që të uroj në emrin tim personal dhe të institucionin që përfaqësoj besimtarët mysliman dhe shqiptarët kudo që ndodhen gëzuar festin e Kurban Bayramit. Kurban Bayrami është simboli heroikës, sakrificës, sinqeritetit, devotshmërisë dhe përkushtimi ndaj Zotit, krijuesit të gjithësisë. Në një ajet të Kuranit famëlar thuhet: "Tek Allahu nuk arrin as mishi, as gjaku i tyre, po arrin përkushtimi juaj." Pra, kjo mirësi që nuk ka për qëllim thjesht premtarjen e mishit të kurbanit, por synon bashkëpunimin e zemrave dhe përqimin e frymës së respektit dhe dashurisë për njëri tjetrin. Qoftë kjo ditë për Shqipërinë dhe shqiptarët ditë feste, gëzimi e bashkëpunimi. Mirësia dhe begatia mretroft në shtëpitë dhe sofrat tona, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Festa e Kurban Bayramit ka bërë që pushuesit kosovarët që qëndronin në plazhin e Durrësit të braktisnin Bregdetin. Pushuesit kanë zgjedhur të largohen nga plazhi për të kremtuar me familjet e tyre. Plazhi i Durrësit është boshatisur nga pushuesit në prag të festës së Kurban Bayramit. Kjo nuk është një panorama as pak e zakontë për një ditë gushti. Në këtë fillim jave, përpara kësaj feste, ka bërë që të gjithë pushuesit të largohen. Pothuajse e gjithë zona e plazhit është bosh, duke nisur nga shezlonat, banesat, hotelet dhe gjithçka tjetër. Pushuesit shumë prej tyre nga Kosova zgjodhen të largohen nga qyteti bregdetar për të kremtuar me familjet e tyre. Edhe pronarët që japin banesa me qira pohojnë se e pati largime masive të pushuesve kosovar, ndërsa të pakta kanë qenë prenotimet për gjatë kësaj dite. Sa dhoma ke bosh? Pse të kanë mbetur bosh tani? 3-4 apartamente e bosh. Po kanë ikë pushues tash se nesër është Bayram. Pronarët e banesave ankohen se ky sezon ka shënuar një numër të ulët vizitorësh. Sipas tyre, për këtë ka ndikuar moti i paqëndrueshëm dhe rreshtet e erpasershme që kanë shoqëruar gjithë stinën. Më gusht s'ka pasur më keq se korriku. Më keq se korriku. Azesh vrenjtë dhe ata ikin. Ta bëjnë rëmuje ikin, se ka banesa plot. Ka pushues të vit? Jo. Unë kam një shtëpi 50 metra jetoj vetë, kam me garsonire 32 metra. Edhe nuk ka. Vizitorët nga Kosova janë frekuentues të rregullt të Bregdetit të Durrësit, por me sa duket ata i braktisin edhe pushimet për të kremtuar një ditë me shumë rëndësi për ta, siç është festa e Kurban Bayramit. Edhe ky Kurban Bayram shumë familje në zonën e Pukës i gjen në vështirësi ekonomike, çfarë e bën në fakt të pamundur atmosferën e kësaj feste që është simbol i sakrificës për të varfrit. Festa e Kurban Bayramit shumë familje shqiptare i gjenë në skamje varfëri. Në Pukë ku nuk ka mundësi punësimi, festa sjell dhimbje për të pamundurit, të cilët nuk kanë çfarë të shtrojnë në tryezën e kurbanit, festës që është pikërisht simboli i këtyre familjeve. Ne me kamerën tonë ishim në disa prej familjeve të varfra, të cilët duan të blejnë diçka, por s'kan me çfarë. Dikush qëndron në heshtje, e të tjerët jetojnë me shpresën se mund të marrin diçka edhe kësaj here me listë. Kurban Bayramit është shumë e pritën, kushtet që kena me bon, por i përë të shkojnë edhe. Me sa qëllojnë, që kena me bon. Kesh bëllës, mundësi me prit si duhet, më shumë me gjanat që duhet në senet. Gjanat, shtëm që s'kena që a bojmë. Qa ke dëshirë për festën e Bayramit? Mirë, s'kam. Ka jo e na, bok. Pa mundësi për të bënë si zanë, asë mundësit që mi marra si kile mullë, asë si Coca-Cola për fëmijë, sepse ka që janë mundësit, me 50.000, 6.000 lek në im ekonomike si marrë, mos më del vetën asë për bukë, me vështërsi mirë, shumë vështërsi. Ke blerë diçka për festën e Kurban Bayramit? Asë një qamë s'kam ble, shatë ma falin dikush, kush t'na binë, nuk kam ble asë një gjanë, këtë i marrë lek mi ble une. Për kjo e jo, punë jo, po t'i blej. Me kem bjam, uje drejta është më këtë një shimer lek, mujtë, e seroja. Më bakun kja zonja shpis,
dera se ndoj lekët e mia, s'kam me prit. Për bram s'kam, tash një muaj në tjertë. Mundësia me festu familjar nuk kam. Nuk kam çfarë të përgjigjem fëmijë mi në radhë parë. Hajtë se për veti, po ka lej qysh dush. Por për këta fëmijë nuk kam pas mundësi t'ju blej asnjë gjë më të vogël. Kurban Bajrami është simboli ndihmës ndaj më të varfrit, ndaj shpresojnë që dikush të mendojnë edhe për këta të skamur, që mbeten me sy nga bamirësit, a thua edhe këtë vit do udhërojnë diçka. Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë pas bisedës me psikiatren e njohur Ariana Reli. Do të vazhdojmë me të tjera lajme të ditës. Autoriteti për informim i dokumentat të ish sigurimit të shtetit ka ekspozuar materiale arkivore të 10 dosjeve të përndjekjes së sigurimit të shtetit ndaj faktorit antikomunist në zonën e Tepelenës. Përveç se në mjediset e autoritetit, materialet do të ekspozohen edhe në Tepelen në datën 23 gusht. Autoriteti për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, në bashkëpunim me Bashkinë e Tepelenës, ka ekspozuar materiale arkivore të 10 dosjeve të përndjekjes së sigurimit ndaj faktorit antikomunist në zonën e Tepelenës, shumë prej të cilave për herë të parë. Të gjitha materialet që dokumentojnë përndjekjen, rezistencën dhe masat që e pasuan, ekspozohen në mjediset e autoritetit. Materialet janë disa mirafaqe dhe vijnë në dispozicion të interesuarve, duke mundësuar njohjen me inventaret e plot dhe më gjerë. Konkretisht janë identifikuar personazhet kryesor të kryengritjes së Zhapokikës në gusht të vitit 1948 dhe dosjet e tyre hetimore gjyqësore, formulare të përpunimit, mes të cilëve ajo e Atë Gjergj baba Shefqet Mahmutit, Zenel Shehut dhe të tjerë. Tepelena ashtu si gjithë qytetet në mënyrë të njëllojt ka rezistuar ndaj totalitarizmet, e ka rezistuar dhunës. Kemi gjetur një prift si Atë Gjergj, kemi gjetur një klerik Bektashi, si Atë Shefqet, si baba Poshtani, kemi parë një fizikant si Laudin Toto. Pra Tepelena ka nxjerrë personalitetet të rezistencës, persona kompleks si Zenel Shehu. Pra ka goxha personalitetet të rezistencës antikomuniste që janë me bollok në Tepelen dhe Tepelena nuk është kursyer. Janë ekspozuar treguesit alfabetik që mbante sigurimi i shtetit për të përndjekurit në zonën e Tepelenës, statistikat të përgosërve të 1945-ës, si dhe disa dosje formulare si ajo e Selaudin Totos, dosje informative të përshkatuarve, të përndjekurve dhe statistikat të detajuara të tyre. Për herë të parë ekspozojnë regjistrat e përpunimit të mbarzonës së Tepelenës, si dhe dosjet voluminoze hetimore gjyqësore të grupit me të cilin u dënua poeti Trifon Xhaxhika, ato të Neim Pashës dhe 10 të tjera. Përveç se në mjediset e autoritetit, materialet do të ekspozohen edhe në Tepelen, më 23 gusht. Pas të dhunës mes tifozëve, Skënderbeu dhe Partizani ka nisur një përplasje në distancë. Klubet drejtojnë gishtin e akuzës nga njëri tjetri, duke pasuar edhe përgjegjësitë e asaj që ndodhi në sfidën e parë të sezonit të ri të Superligës. Ndoshta e vonuar, por gjithsesi e pritshme përplasja në distancë mes Skënderbeut dhe Partizanit pas dhunës mes tifozëve të tyre në ndeshjen e parë të sezonit të ri të Superligës. Loja e shapur nga të kushte e kryeqytetit, në një kohë që ngjarja ka tronditur futbollin në vend, por më shumë, ndryshimet në ligjin për sportin që mbajnë larg stadiumeve policinë e shtetit, klubi Partizanit del kundër rrymës, duke mos e hedhur fajin te ky eksperiment që për shumë të tjerë është i parakohshëm për të mos thënë i dështuar. Në një reagim në rrjetet sociale të kushte e kryeqytetit, megjithse jo drejt për drejt, sulmojnë klubin korçar duke sjellë në mendje dhe detyrimet e tij si organizatori i asaj sfide. Përgjatë gjithë ditëve të fundit, episodet e shfaqura në Korçë janë komentuar si dështimi i eksperimentit pa prezencën e forcave të rendit. Fakti është se prezenca e stewardëve privat në stadium nuk mund të quhet eksperiment nga momenti kur është bërë ndryshimi i ligjit dhe rolin kryesor në mbarvajtjen e garës e ka klubi pritës. Lexohet në reagimin që më pasve theksin se si Partizani ka organizuar në mënyrë më të mirë të gjitha sfidat e tij. Nuk ka vonuar reagimi i Skënderbeut që përgjigjen e ka dhënë po në rrjetet sociale. Klubi korçar drejton gishtin e akuzës nga tifozët e Partizanit, madje shkon më larg se kaq. Nuk mund të jenë ende të paprekshëm grupime me pravavi dhe mbështetje politike, i njëjti grupim që shkaktoi trazira ditën e premte në Korçë, duke përfituar nga paprekshmëria, ka shkaktuar të njëjtin incident, thuajse në të gjithë stadiumet e kategorisë superiore, lexohet në reagimin e Skënderbeut.
Këto polemika në distancë vinë në një kohë kur Komisioni i Disiplinës pritet vendos për ndëshkimet me të cilat përballen të dy klubet, ndërsa në të njëjtën kohë këto përplasje nuk i shërbejnë as pak qetësimit të situatës dhe ndezjes së një rivaliteti të theksuar mes klubeve që u pasqyrua dhe me dhunën në tribuna gjatë ndeshjes së fundit. Pas dëmtimit të Armando Sadiku, trajneri Cristian Panucci humbet një tjetër legionar, Odise Roshin. Situata që rrethon kombëtaren shqiptare përpara Ligës së Kombeve nuk është nga më të mirat, pasi një pjesë e mirë e lojtarëve nuk kanë gjetur ende një skuadër ose janë të dëmtuar. Kombëtarja shqiptare mbyllën një sezon as pak pozitiv, por as e ardhmja e afërt nuk parashikohet të qetë, të paktën jo për trajnerin Cristian Panucci, i cili duhet të bëjë llogarit me disa legionar të dëmtuar, apo të cilët nuk po kalojnë një moment pozitiv. Pas Armando Sadikut, Panucci humbet një tjetër element të vyrë nga ofensiva e tij, Odise Roshin, një nga të paktët titullar fiks në vitet të fundit. Me sfëshori Fiera ka pësuar një dëmtim të rëndë në ndeshjen që Akhmat Grozni luajti kundër Rubin Kazan. Nga skuadra e Premier Ligës ruse vijnë lajme as pak të mira, pasi dyshohet se Roshi ka një dëmtim në ligamentët e gjurit. Në listën e dëmtimeve do të shtojmë dhe futbollistë të tjerë si Kamer Qaka. Situata bëhet jo pak shqetësuese. Ashtu siç ka ndodhur rëndom të sezonat e fundit. Një pjesë e mirë e legionarëve në këtë periudhë janë pas skuadër ose preferohen pak ose as pak. I fundit që mbetet pas skuadër është Arlinda Jeti. Klubi Torinos ka prishur kontratën me qendërmbrojtësin Kuqezi, duke nxjerrë në shitje, pavarësisht se kishte një kontratë vlefshme deri në vitin 2019. Java e parë e Serie A italiane pa në stol dhe Frederik Veselin, i aktivizuar nga trajneri i Empolit vetëm në minutën e 87. Pas skuadrës vijon të mbetet Mërgim Mabraj, një tablo kjo e zymt për trajnerin Panucci, i cili shpreson që me Ligën e Kombeve të harrojë ato misore që na rikthyen shumë pas në kohë.